Të mësojmë t'i psalim Zotit. Emision muzikor i përgatitur dhe moderuar nga Theodor Peci. Përshëndetje të dashur ndjekës muzikdashës të Radio Sinqallja dhe të gjithë ju admirues të muzikës tonë bizantine. Në emisionin e kaluar, mësuam troparin e odës së 8 nga zbritësoret e së dielës së djalit Plang Prishës, Zoti në Malin Sina, në tingull të dytë ESO. Për ata që nuk patën mundësi të ndiqnin emisionin e kaluar, le të dëgjojmë edhe një herë këtë himn. Zoti në Malin Sina, Mojsi u t'i shfaqi, lindjen e virgjëreshës për mesferës mrekullisht, prandaj ne bekojmë dhe lartësojmë për herë dhe për jetën. Në emisionin e sotëm, do të mësojmë troparin e odës së 9 nga zbritësoret e së dielës së djalit Plang Prishës, cili ka dëgjuar ndonjëherë në tingull të dytë ESO. Himni që kemi përzgjedhur për emisionin e sotëm, psalet në tempujt ortodoks gjatë periudhës së shenjtë dhe të bekuar të triodit. Kjo periudhë fillon nga e djela e ta grambledhësit dhe fariseut, deri të shtunën e madhe. Për mes himneve të ndodhura, në librin e triodit, ne ngjitemi më pranë Zotit dhe Perëndisë tonë. Padia e rëndësisë së madhe të himneve të ti, është ajo që në mban të lidhur me jetën më katare. Periudha e triodit është si një shkall ku teorikisht ka pak shkallare, të cilat janë të vështira për të ngjitur, sepse për të ngjitur në secilën prej tyre, do të na duhet të përballemi me shumë vështirësi të mëdha. Sigurisht që vështirësia më e madhe qëndron në një faktor, tek egoja jon. Egoizmi është ai që ushqen çdo veprim tonin, i cili është në kundërshtim me vullnetin e Zotit. Pra, nevojitet që të luftojmë me veten ton, që të ngjitim një nga një shkallët, derisa të arrijmë në majën e parajsës, që të dëgjojmë nga Zoti fjalët, të lumt, shërbëtor i mirë dhe besnik, hyr në gëzimin e Zotit tënd. Himni sotëm i përket llojit himnografik të zbritësoreve. Zbritësoret janë himnet e kishës së krishterë ortodokse që psalen gjatë shërbesës së mëngjesores. Prejardhja e tyre vjen nga fakti se në kohët e vjetra psaltët zbrisnin nga fronet e tyre dhe i këndonin këto himne në mes të kishës. Kjo traditë e vjetër, pra, këndimi i zbritësoreve në mes të tempullit sot është të zhdukur. Zbritësore janë hirmëset e kanoneve të shërbesave dhe të festave zotërore dhe hyllindësore. Nëse psalet i gjithë kanoni, atëherë në fund të çdo ode, irmos i psalet sërish si zbritësore. Nëse nuk psalet i gjithë kanoni, atëherë zbritësoret psalen të gjitha së bashku pasi të lexohet sinaksari. Nëse nuk kemi një shërbes kremtuese, atëherë mund të iqen të gjitha hodet përveç dy të fundit, ode e 8, e cila këndohet pas sinaksarit, dhe oda e 9, e cila psalet pas madhërimeve të hyllindëses. Zbritësoret ndajnë në dy lloje përsa i përket melodisë të tyre. Zbritësoret e shpejta, të quajtura hirmologjike të shpejta, dhe zbritësoret e ngadalta ose hirmologjike të ngadalta. Të gjitha zbritësoret janë përfshirë në një libër të veçantë me shkrim muzikor bizantin, të quajtur hirmologjio. Në traditën e sotme muzikore,
përdorim zbritësorit e nga dalta nga Petro Peloponezi dhe ato të shpejta nga studentit i Petro i Bizantit, të cilat u përpunuan pak më vonë nga Joan Protopsalti. Për para se të mësojmë pjesën që kemi përzgjedhur për sot, le të lexojmë tekstin e himnit ton. Cili ka dëgjuar ndonjëherë dhe kush ka parë përmbi dhe që një e virgjër mund të mbetet shtatë zënë mrekullisht, si dhe të lindë një fosh një pa dhimbje fare. Prandaj, o e dëlirë, dhe zonjë shërmari hyjlindëse, ty të madhërojmë. Për ta mësuar më mirë tekstin e himnit që kemi përzgjedhur për sot, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Cili ka dëgjuar ndonjëherë dhe kush ka parë përmbi dhe që një e virgjër mund të mbetet shtatë zënë mrekullisht, si dhe të lindë një fosh një pa dhimbje fare. Prandaj, o e dëlirë, dhe zonjë shërmari hyjlindëse, ty të madhërojmë. I mbytur në mëkate, po dërgjëm shpëtimtar, vuaj në detin e jetës së shqotave. Eja pra o Zot, më nxirë dhe më shpëto nga sulmet e pasionet, si kurse shënjonajn. Për ta mësuar më mirë tekstin e himnit që kemi përzgjedhur për sot, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. I mbytur në mëkate, po dërgjëm shpëtimtar, vuaj në detin e jetës së shqotave. Eja pra o Zot, më nxirë dhe më shpëto nga sulmet e pasionet, si kurse shënjonajn. Me qënë se mësimi ynë është i formës praktike, dhe thjesht mësojmë t'i psalim Zotit për mes dëgjimit, dhe të duhet jemi të kujdesshëm dhe të respektojmë disa prej kërkesave kryesore gjatë psaljes. Së pari, të qëndrojmë drejt, të lirshëm dhe me trup pa kontraktime. Së dyti, të shqiptojmë saktë dhe pastër tekstin poetik dhe njëkohësisht të kemi një diksion të qartë dhe të pastër të fjalëve. Së treti, të ekzekutojmë saktë vijën melodike, e cila përbëhet nga tinguj të ullët, të lartë, të gjatë apo të shkurtër, brenda një tempi të shpejt, të ngadalt ose shumë të ngadalt, duke i dhënë pjesës karakterin përkatës. Përgjithsisht, himnet tona ka një karakter të dyfisht, si që është ajo ndjenja shpirtërore e harmolipit, pra e gëzim hidhërimit. Dhe së fundmi, nevojitet interpretimi me ndjenjë himneve, duke përjetuar mesazhet e mëdha teologjike dhe shpirtërore që ato përcjellin. Në vazhdim, le të ndjekim himnin që kemi përzgjedhur për sot, i cili është kompozuar në tingull të dytë ESO. Cili ka dëgjuar ndonjëherë dhe kush ka parë përmi dhe që një e virgjër mund të mbetet shtatë zënë mrekullisht, si dhe të lindë një fosh një pa dhimbje fare. Prandaj o e dëlirë, dhe zonjë shërmari hyjlindëse, ty të madhërojmë. Për ta përvetësuar më mirë himnin që kemi përzgjedhur për sot, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot. Cili ka dëgjuar ndonjëherë dhe kush ka parë përmi dhe që një e virgjër mund të mbetet shtatë zënë mrekullisht, si dhe të lindë një fosh një pa dhimbje fare. Prandaj
jo e të lirë, dhe zonjë shënë mari kylindë se ty të madhërojmë. Për ta përvetësuar më mirë himnin që kemi përsëritur për sot, le të fillojmë ta mësojmë atë frazë pas fraze apo fjali pas fjalie muzikore. Ndaj le të nisim me një fjali muzikore të gjatë, cili ka dëgjuar ndonjëherë dhe kush ka parë përmbi dhe. Cili ka dëgjuar ndonjëherë dhe kush ka parë përmbi dhe. Le ta dëgjojmë përsëri këtë fjali muzikore. Cili ka dëgjuar ndonjëherë dhe kush ka parë përmbi dhe. Më pas kemi përsëri një fjali tjetër muzikore që një e virgjër mu të mbetet shtatë zënë mrekullisht. Që një e virgjër mund të mbetet shtatë zënë mrekullisht. Le ta dëgjojmë përsëri këtë fjali muzikore. Që një e virgjër mund të mbetet shtatë zënë mrekullisht. Më pas kemi përsëri një fjali muzikore, si dhe të lindë një foshnjë pa dhimbje fare. Si dhe të lindë një foshnjë pa dhimbje fare. Le ta dëgjojmë me vëmendje këtë fjali muzikore. Si dhe të lindë një foshnjë pa dhimbje fare. Më pas kemi një frazë melodike të shkurtër, prandaj o e dëlirë. Prandaj o e dëlirë. Le ta dëgjojmë përsëri këtë frazë muzikore. Prandaj o e dëlirë. Dhe në fund kemi një frazë apo një fjali të gjatë muzikore e cila thotë dhe zonjë shënmari hyjlindëse ty të madhërojmë. Dhe zonjë shënmari hyjlindëse ty të madhërojmë. Le ta dëgjojmë këtë fjali muzikore për mbyllëse të himnit ton. Dhe zonjë shënmari hyjlindëse ty të madhërojmë. Për ta përvetësuar më mirë himnin që kemi përzgjedhur për sot, le ta dëgjojmë edhe një herë të plot nga fillimi deri në fund. Cili ka dëgjuar ndonjëherë dhe kush ka parë përmbi dhe. Që një e virgjër mund të mbetet shtatë zënë mrekullisht. Si dhe të lindë një foshnjë pa dhimbje fare. Prandaj o e dëlirë, dhe zonjë shënmari hyjlindëse ty të madhërojmë. Ky pra ishte himni që kishim përgatitur për ju, dëgjues, muzik dashës të Radio Sinqallja. Shpresoj ta keni mësuar sa të pak, edhe pse brenda këti intervalit të shkurtër kohor. Nëse dëshironi ta përvetësoni edhe më mirë këtë himn, ose himnet e më parshme, mund të nëndiqni në kanalin e YouTube, tek profili Radio Sinqallja, dhe konkretisht në playlistën me emrin e emisionit ton, të mësojmë të psalim Zotit. Ky ishte dhe emisioni për sot. Miru dëgjofshim në emisionet e ardhshme.
dëgjuat emisionin të mësojmë ti psalim Zotit.